ne dëshëm ta marim ledhën e kryesisë, por me qenë sekretari është jashtë shtetit, si që dini, në vizitë zyrtare, dhe një antare kryesisë mungon si pas vendimit që ka grupi parlamentari listës sërbe, dhe një antari kryesisë nuk ishte, është në ultim punët, dhe kemi menduar që do të vjen sot, u detyruam që ta shtym për një ditë tjetër në lidhje me kryesisë. Për që për këtë të premte, ka qenë planifikuar interpelanca me kryeministrin e Kosovës me kërkesë të lëvizjes vendosje, por ajo duhet shtyhet për besa javën e ardhshme.